Këto janë shenjat që tregojnë se veshkat tuaja nuk funksionojnë si duhet. Dy veshkat në trupin tuaj janë secila në madhësinë e grushtit dhe çdo ditë ato filtrojnë deri në 140 litra gjak. Veshkat janë të domosdoshme në mbajtjen e gjakut të pastër dhe për shumë funksione të tjera metabolike. Ata parandalojnë grumullimin e mbeturinave dhe lëngjeve shtesë në trup. Mbajnë nivelet e elektroliteve të qëndrueshme dhe prodhojnë hormone që ndihmojnë në rregullimin e presionit të gjakut. Prodhojnë qeliza të kuqe të gjakut dhe ndihmojnë në shëndetin e kockave. Është e rëndësishme për të kuptuar dhe njohur simptomat e veshkave të dëmtuara në mënyrë që të parandaloni avancimin e sëmundjes. Shenjat më të zakonshme të dëmtimit të veshkave përfshijnë: ndryshime në urinim. Kur veshkat dëmtohen, ndryshimet në urinim mund të jenë shenja e hershme paralajmëruese. Urina juaj mund të jetë e shkumëzuar ose me flucka. Ju mund të urinoni më shpesh ose në sasi më të mëdha. Urina juaj mund të përmbaj gjak ose mund të ndjeni vështirësi gjatë urinimit. Ëntje. Nëse veshkat tuaja nuk punojnë siç duhet, ato nuk do të heqin lëngun shtesë në trupin tuaj, gjë që mund të çojë në ëntjen e këmbëve, fytyrës apo duarve. Lodhja. Kur veshkat janë të shëndetshme, ato prodhojnë një hormon të quajtur EPO. Ky hormon i tregon trupit që të bëjë analiza të kuqe të gjakut që transportojnë oksigjen. Veshkat që dështojnë prodhojnë më pak EPO, kështu që ka më pak qeliza të kuqe të gjakut duke transportuar oksigjen. Muskujt dhe trupi juaj lodhet më shpejt dhe kjo gjë mund të çojë në anemi. Rash alergjik. Nëse veshkat nuk heqin në mënyrë efektive mbeturinat nga qarkullimi i gjakut, grumbullimi i tyre mund të shkaktojë kruarje të rëndë ose skuqje të lëkurës. Mbeturinat grumbullohen në gjak duke bërë që lëkura të thahet dhe acarohet. Shija metalike në gojë. Kur mbeturinat grumbullohen në gjak, mund të shkaktojnë frymarrje të keqe dhe madje të ndryshojnë shijen e ushqimit. Nëse vëreni një humbje të oreksit ose një ndryshim në preferencat tuaja ushqimore, mund të jetë një shenjë dëmtimi të veshkave. Mbeturinat mund të shkaktojnë gjithashtu të përzjera dhe të vjella.